Përshëndetje, përshëndetje gjithëve, mirë se vini në Friendzone edhe për këtë javë, hën sot, kemi patur fundjavën për të relaksuar, jaftë mbarë të gjithëve, kemi mbledhur energji për të nisur një javë me shumë informacion, me shumë të ftuar, me muzikë shumë të mirë dhe shumë diskutime interesante këtu në Friendzone. Normalisht që Friendzone nuk do të quhej në mënyrë të tillë në rast se nuk do të flisnim dhe do të diskutonim për sa i përket të rejave më të fundit nga showbizi shqiptar. Çfarë kanë bërë yjet aq shumë të diskutuar dhe të pëlqyer për gjatë kësaj fundjavë? Por me gjitha të, do të kapim pak dhe tek një temë tepër interesante. Që në faktikisht ne kemi si pyetje të gjithë shqiptarët, po sa lek fiton ti? Sa e ke rrogën? Po, kjo është pyetja kryesore. Nëse i thuat dikujt që ke filluar punë, po paguash një çik? Paguash një çik, e ke rrogën një çik mirë. Në fakt do të flasim për profesionet më të paguara këtu në Shqipëri dhe më pas do të ndalemi dhe tek disa mënyra dhe tek indicjet se çfarë duhet të ndjekin të rinë si metoda për të pasuruar dhe për të fituar para. Megjithatë, ditën e sotme do të kemi edhe një të ftuar me të vërtetë shumë special. Rej Bezhani është një talent i vërtetë dhe është një nga këngëtarët të cilët ju keni patur mundësi për ta ndjekur në talent show të ndryshëm, në programe të ndryshëm muzikor dhe absolutisht edhe duke i dëgjuar dhe shijuar materialet e tij muzikore. Së fundmi ai ka publikuar një të tillë dhe pas pak ne do ta kemi edhe si të ftuar me anë një lidhje direkte. Rej, përshëndetje dhe mirë se vjen në Friendzone. Përshëndetje Rej. Përshëndetje Ardit. E di që je në Sarandë, je me pushime edhe kur po flisnim pak më parë, po një pyetje kam unë tani. Duke qenë se muzika fatkeqësisht është ndaluar natën, si do e bëjmë flak natën, more? Edhe këtë, po, këtë mendova kur nxora dhe këngën, që tani që do bëja unë flak natën edhe bëja një këngë për klavë e tjerë e tjerë, më gjithë klavët, se duhet të bëja këngë në barë. Jo, por realisht ka qenë një material muzikor shumë shumë mirë dhe i pëlqyer nga publiku. Ndërko, për pare se të ndalemi për të folër për flak, kthehemi edhe disi pas në kohë. Ti ke qenë një nga ato djemë të cilët publiku shqiptar ka pasur mundësi për të ndjekur në talent show të ndryshëm, me performanca me të vërtetë shumë shumë të mira. Të mungon ajo periudhë? Më mungon ajo periudhë sepse ka qenë një periudhë që si thua ishte periudha e parë e lançimit tim në atë zhanër, në atë pjesë, sepse më përpara kam qenë një pianist klasik edhe kam pasur kontakt me skenën por në një mënyrë tjetër, edhe mënyra vizuale tashmë e televizionit, ka qenë kontakti i parë me talent show. Më mungojnë se një lloj stimuli, ka një lloj egoje që të mban gjithkohës në gardë bukur. Edhe më mungon pak ajo periudhë, por mendoj që më ka dhënë atë formimin e duhur për të vazhduar tashmë pjesën time muzikore. Sa të shërbejo pjesë marja në për talent show për të arritur këtu ku je sot? Më ka hapur shumë dyer, më ka hapur shumë dyer realisht, sepse talent show të paktën në Shqipëri, si që kunder dhe në botë në realisht, në Shqipëri janë këtyr tashmë në të vetëm drejtare që të hape televizionet ose drejtë në promovimit të mëtejshme. Mendoj që çdo talent show ndikon shumë në një artist, edhe duhen provuar. Ndërkohë nga ana tjetër, duhet të të pyes pak në mendimin tënë, çfarë të diferencon nga artistët e tjerë të cilët ne kemi parë dhe gjatë gjithë kohës kemi dëgjuar, por që ndonjëherë nuk kanë arritur, le të themi kështu, të kenë një qasje më të mirë drejt publikut ose ndonjëherë të mbeten dhe anonim? Çdo artist nuk ka individualitet në ti. Mendoj që ajo pika ime e fortë është fakti që një më përshtatëshëm në disa lloje zhanresh ose si thua që kam disa pika ku mund ta kap vetëm timin si një personazh për të shërbyer publikut, audiencës, televizionit. Edhe mendoj që edhe hapat që më kam hedhur deri në tani kanë qenë hapa që të tregojnë një lloj formimi me disa pika të ndryshme që dhe një njerëzit mos më pikasin thjesht një këngëtar, por si një person që ka shumë aftësi të tjera televizive. E kuptoj. Ndërkohë nga ana tjetër, unë me sa di ti edhe një mësues shumë shumë i mirë. kam parë disa postime me të vërtet shumë interesante nga studentët e tu që edhe ti i ke bërë ripost vet. Si është si eksperiencë që në një farë forme dietë tua t'ja japësh edhe personave të tjerë? Pa frikë Ardit, mund të them që është ndër eksperiencat e mia më të bukura, të kesh kontakt me fëmijë ose të merresh me si më dhani është diçka që vërtet do ja këshilloja çdo kujt që ka pak pasion pedagogjik.
Unë se mendoja që nuk kisha prirje, por fillova punë pak herët, në fakt. Jam profesor pak i rinë, më. Edhe mendoj që më ka shërbyer shumë, sidomos të njohë më vetë artistin më shumë. Ndërkohë ke marrë pjesë edhe në për festivale muzikore, ku ke prezentuar materialet e tua muzikore. Si ka qenë eksperiencia në për festivale? Eksperiencia në për festivale, unë më shumë kam marrë pjesë për normalisht për të promovuar, sepse çdo artist i ri në momentin që merr pjesë në festival, merr pjesë për të promovuar emrin e tij, edhe nuk qëllon shpesh fati me çdo artist i ri që direkt të bëj kënga buri, ose që dikret një herë në një hit. Më thënë, ka raste që një artist në shumë e gjithë jetë edhe nuk ka një këngë hit. Por, ama, çdo eksperiencë në festival ose çdo eksperiencë ku do, më bën të shfrytëzoj që sapo të përmendet emri im, të përmendet si një emër që ka bagazh mbi sy, kjo është ide. Përmendet pak më përpara se nuk je i talentuar vetëm në muzikë. Ke menduar që të punosh për shembull në televizion edhe si prezantues, se do ta kishe dëshirë? Po, e kam menduar. Duke qenë se ke tentuar në një talent show prezantimin, prandaj po e pyes. Po, pikërisht se kam tentuar prezentimin më përpara. E kam menduar si eksperiencë, e kam menduar që pse jo ta zhvilloja, por domethënë kam pasur dëshirën edhe të zhvillohem si një showman në pjesën e teatrit, domethënë si një person si që kundër kam bërë dhe një shfaqje e para dy vitesh, që ajo është besoj moduli që unë do doja të prezentoja veten dhe ta mbaja veten time në vazhdimësi. A mendon se mund t'ja arrish së shpejti kësaj ëndre në sirtarin në rast se mund t'a quajmë në mënyrë të tillë? Unë realisht po mendoj edhe po punoj shumë që ta arri aty ku ka mund planet. Ky profesion jonë është edhe 90% është fat, 10% është punë. Po mendoj që duke punuar shumë, besoj se do hapet një derë. Unë jam shumë i duruar edhe e kanë treguar edhe eksperiencët e mia që unë jam rritur shkallë-shkallë, nuk është se kam bërë një bump me një herëshëm. Unë jam rritur shkallë-shkallë, kështu që do duroj dhe unë edhe po pres fatin. I duruari i fituari, kështu thot dhe populli. Ai duruari i fituari. I duruari i fituari. Do të pyesja pak duke qenë se materialet muzikore që ke publikuar pak më herët nuk është se kanë qenë shumë komerciale. Ndërkohë tani kënga flak ka pak ato ritme siç e përmendet edhe ti që mund të këndohet apo të dëgjohet nëpër klube. Pse kjo zgjedhje? Mendoje se është më lehtë ndoshta që të bësh një këngë komerciale? Fakti që kam pasur më përpara këngë jo shumë komerciale nuk është e pashpjegueshme. Unë kam marrë në një background klasik edhe kalimi im në muzikë të lehtë nuk ka qenë aq i lehtë, sepse normalisht të injektohen në kokë disa parime të cilat duke punuar me muzikë klasike ti bëhesh pak i varur ndaj rregullave. Puna që unë kam bërë me muzikën e lehtë gjatë kohëve më ka mësuar që duhen kthyer ca rregulla. Edhe në këtë momente, po mendoj që ti servien njerëzve, ti servien publikut, ti servien edhe rrethit të artistëve, si një artist modern që mund të preki dhe të lëvrojë disa zhanre. Kjo është ideja. Dhe tashmë kam filluar të bëj muzikën time, se edhe flakë është një kompozim im. Për në fakt, për këtë doja të pyesja, duke qënë se shumë artistë të rinjtë fillimisht fillojnë dhe eksperimentojnë me zhanër të ndryshën muzikore dhe më pas kanalizohen aty ku e shohin se profili i tyre përshtatet më mirë. Ti e ke gjetur këtë profil të ndin? Unë pak a shumë mund të them që e kam gjetur, jam ende në rrugën që po kërkoj ende profilin tim përfundimtar, edhe kjo është një ndër arsyet që dhe lëvroj në zhanë të ndryshme për gjetur pikërisht atë pjesën e duhur ku unë të pëlqehem edhe të kem audiencën që jetë shumë e kënaqur nga unë. Kjo është ideja, ne në shërbim publiku të kemi. Mirë, fokusohemi pak tek flak tashmë, produksioni jutë më i fundit muzikor i cili është publikuar vetëm pak ditë më parë. Kur filloi puna për të realizuar këtë këngë dhe kur vendose se ishte momenti i duhur për ta bërë atë publike për gjithë fansat e tu? Kënga flak ka filluar në karantinë. Unë e kam filluar si kompozim gjatë periudhës karantinës. Ka ndryshuar rreth 3 ose 4 herë formën e saj. Kam pasur disa ndryshime rrugës.
derisa u kanalizuan në këtë versionin përfundimtar, normalisht mendimin e bashkëpunëtorëve të mi, e Nis Mullaj, që është producenti i materialit, edhe Florian Zyka, që është tekstkruesit, cilët i përshëndes, sepse vërtet i kanë dhënë jetën e duhur materialit. Edhe më pas vendosa që ta nxjerr sepse u bind da përfundimisht, edhe thash tani po ne ikëm vera, kështu që jepi nxjerr se mbaroi ikun, kaq. Kur thua ka ndryshuar 3-4 herë formën, pra nuk ka qenë i këtij lloj stili apo teksti ose muzika ka marrë një lloj konotacioni tjetër? Si na trego si ishin ka, si kanë qenë ato 3-4 versionet përpara? Kënga ka qenë e këtij stili, kënga ka qenë e këtij stili, nuk ka pasur ndryshim stili, thjesht refreni ka ndryshuar 3-4 herë, derisa u binda ose më saktë derisa kaq e prit tani se s'ka më vlerë ta ndryshoj se kudo që ti ikë këtu rreth rrotull kësaj pikës do vi. Si e kishit të bërë refrenin në fillim, nëse mund të na e thuash? Refrenin në fillim, kënga ka lindur me fjalën veç një herë. Kur ka lindur si më ka kur ka lindur si bulz në kokë. Po. Më ka lindur me fjalën veç një herë. Edhe ka qenë veç një herë më thuaj ti sa më do. Veç një herë më thuaj ti na na na. Ka qenë fillimi. Por pastaj vendosa që rrugës domethënë ku an drejt versionit tjetër. Ti besoj se është edhe më komercial edhe është edhe më keq për njerëzit. Po ideja për videoklipin pastaj se erdhi, e kisha në kokë gjatë kohës që shkruaj këngën, apo erdhi duke punuar dhe duke diskutuar me njerëz të ndryshëm për sa i përket klipit? Jo, klipin në fakt, unë kam një bashkëpunëtore që kam punuar prej kohësh, Lira Bahollën, cilën e përshëndes shumë, edhe ajo i ka dhënë jetë në fakt të gjitha të dy projekteve të mia që i kam më të rëndësishme, atë që kam me Jermën edhe atë që kam me këtë të fundit, më thënë, flak, edhe ja kam dhënë në dorë krejtësisht asaj, sepse i besoj në gusto së Lirës, edhe ajo i dha jetë klipës, në nuk në bërhyra fare në klip, ka dalë fix produkti, ka dalë fix videoja e duhur për të bashkë një kidur asaj muzikë. E patët të vështirë për të realizuar videoklipin, duke patur parasysh edhe situatën e pandemisë që ka prekur edhe vëndin tonë? Pak e vështirë ishte, se ishim dhe skeptik për mënyrën si do pritej, ose ishim skeptik për mënyrën që si do na jeste rrugës, mos na bëje një karantin tjetër edhe gjithë shka në ngjetën vënd. Kishim të frikra dhe vogla, po fatmirësisht e që mirë. Gjerime të bëmë lumë shalës, edhe ishte vërtet një lokacion perfekt që i dha jetë zëhë një shumë të kuri asaj që mundoja. Ndërkohë na fol pak më shumë për sa i përket materialeve muzikore që ke punuar gjatë karantinës, por që ende nuk e kam parë dritën e diellit. Sa fort je frymëzuar dhe sa fort ke punuar gjatë asaj periudhe? Unë u bëra vetë 9 muaj, për të thënë të drejtën, që kam filluar po punoj disa materiale në fakt. Kam pasur një projekt para se të fillon të karantina, kisha një projekt, një ide në kokë për të bërë një album timin, personal, që ka nxirja, me disa materialet të zhandeve të ndryshme. Dhe më thënë, tishte një portret i imit komplet si album, me kompozimet njët normalisht. Por me karantinën edhe me gjërat që ndodhën, nuk e di se si do vi ajo gjë, por momentalisht janë rreth 6 materiale që unë i kam gati si realizim, si muzikë. Nuk mendon se është pak e kuzimshme, do me thënë, të kryosh një album tani duke qënë se jenë dhe herët në hapat e tu muzikorë. Dhe ka shumë artist që kemi parë, do me thënë, kanë vite që bëjnë muzikë dhe ata albumin e mendojnë 2-3 herë të publikojë, mos të publikojë, se me idenë se këtu në Shqipëri nuk para funksionon kjo idea e albumit. Absolutisht që është herët, jam dakord me mendimin tënë, por mendoj që është një lloj rreziku që unë doja ta merja përsipër, jo për faktin që unë doja të promovoja një album edhe albumi më një herë do të çante tretë, si thosh. Por më shumë për të krijuar një profil timin edhe për të dhënë edhe një shije timin si kantautor,
një shihen timen si edhe si kompozitor, edhe në këta anën tjetër. Kjo ishte, më thënë, ishin disa plane të cilat më vinin rrotull në kokë për të bërë këtë projekt. E kuptoj, me qënëse ti ke filluar të punosh përsa i përket këti albumi, ke menduar ndoshta për një datë të mundshme se kur mund të vijë për publikun dhe ke menduar edhe për ndonjë si, ose në fakt, një formë bashkëpunimi me artistë të tjerë shumë të më të njohur? Janë në fakt disa, kam menduar 2-3 ide për bashkëpunim, brenda albumit normalisht. Albumi nuk e dija do ketë një datë të afërt, sepse ndoja ta promovoja edhe një mbrëmje pak më edhe një mbrëmje që ndoja të bëja dhe versionet akustike të materialit. Është pak e pa mundur tani me këtë situatë. Mbrëmje tani s'ka, ose do ta bëjë mbrëmje në orë 11 në drejtë. Ta bëjë në... Ta kemi mëngjes, servirin dhe mëngjes. Jo, është bërë trend për gjatë këtyre kove të fundit, në fakt, edhe këto festat e drekës, shtu që shikoje dhe mendoje njëherë se kujt dihet mund të jetë një opsion shumë i mirë, në rast se gjërat nuk ndryshojnë në një periudhë kohore të afërt. Rej, me të vërtet shumë faleminderit që ishe me ne për gjatë këtyre minutave. Faleminderit ju, faleminderit, ishte kënaqësi. Shumë suksese te kënga edhe tek albumi. Ndërkohë, edhe njërë tjetër shumë faleminderit Rej, por si që kemi thënë dhe në fillim të programit, do të ndalim për të diskutuar me të vërtet për gjërat e për interesante. Pas pak do të kthehemi me, thashe theme, ka publicitet, Rej kthehemi me njëherë në Friendzone në ABC News. Friendzone dhe është momenti të kujtojmë pak edhe rrjetet tona sociale, ku mund të ndiqni për të na sugjeruar temat tuaja të preferuara. Friendzone në ABC është faqja ku mund të na shkruani dhe të na propozoni edhe të ftuarit që të doni të kishim këtu në studio në lidhje direkte për të diskutuar rreth projekteve të tyre muzikore apo materialeve që janë duke realizuar. Ndërkohë siç e përmendit Arditi pak më parë, tani është momenti të flasim për të rrjetet më të fundit nga showbizi shqiptar, duke qenë se fundjava është gjithmonë me aktivitete dhe me gjëra të mbushura plot. Për të gjithë, ka patur edhe lajme pa fund, apo jo? Sa të duash, në fakt dhe postimi i parë që mua më bëri me të vërtet shumë përshtypje, vinte nga Arilena Ara. Me sa duket, artistja ka kaluar një natë pa gjumë, teksa ka pritur orën 4 të mëngjesit për të realizuar pikërisht këtë foto që ne jemi duke parë në këtë momente. Është ai momenti që... Në orën 4 të mëngjesit kjo foto, po s'u ka shumë drejt. Sa del. Më falë, po ti e gocë vete, di shumë mirë se si regulohet me filtra e me gjëra. Po është ai momenti që sa fillon lindja e diellit, është ai momenti kur drita është e bukur, është e lezetshme. Dhe fotografët, po ti pyesësh për shembull, zakonisht zgjedhin orët e para të mëngjesit për të kapur edhe pozat më të mira. Ajo drita natyrale. Si nuk e di ti një herë se po më habit. Jo, e di apo, po më vënë përshtypje fakti që ka kaq shumë dritë në orën 4 të mëngjesit, ardhet, më duket sikur në orën 4 është pak më errësirë, vetëm po ka marrë me vetë atë dritën në plazh. Edhe mund të nuk e di. Në Instagram ajo kishte shkruar në anglisht, kam pritur orën 4 të mëngjesit për këtë foto. Sakrifica duhen bërë për të bërë këtë foto kaq bukur, asnjë çka bërë Arilena. Ndërkohë, për sa i përket të fundjavës, ka patur edhe pushime, ëh, VIP-a të ndryshëm kanë pushuar gjatë fundjavës. Ne po flasim në këtë rast për Marina dhe Luana Vjollcën, duke qenë se Marina në Insta Story në sajnë Instagram ka publikuar një video ku shihet pranë motrës së saj Luanës. Me sa duket Luana ka gjetur atë kohën ku është shkëputur nga projektet e saj, por si kemi parë gjatë kësaj kohe shumë të angazhuar duke u marrë me videoklipe dhe me këngë që do të publikojë së fundmi në bashkëpunim me Jay Santos, që tani më e din të gjithë, dhe ka kohën që ka patur pushim e ka shfrytzuar me familjen e saj dhe pikërisht me motrën. Me motrën, me familjarët e saj dhe me mbesën me Jorin, por në fakt po shija që në Instagram, tek postimi që kishin bërë edhe Marina, por edhe Luana, fansat ishin të shqetësuar për sa i përket projekteve televizive të Luanës, sepse nuk është se kishin ndonjë lajmërim ose në një formë konfirmimi nga vetë Luana për sa i përket projekteve të saj më të reja televizive që janë përfolur, por ende nuk janë në transmetim. Ajo është shfaqur në ambientet e saj të punës dhe me sa duket është duke punuar për të sjellë materialet e saj ose produksionet e saj televizive, por me sa duket nuk ka ende një datë zyrtare, duke qenë se edhe situata është pak sa e komplikuar për të patur shumë persona bashkë në studio apo për të patur publik, duke qenë se ende nuk lejohet në emisionet televizive. Emisionet e Luanës kanë të mosdoshëm publikun, kështu që situata është pak sa kështu me pikë pyetje për
gjithë, jo vetëm për Luana Vjollcën. Megjithatë jam I bindur se kjo situatë do të zgjidhet shumë shpejt dhe Luanën të gjithë do të kemi mundësinë që ta shohim me programe televizive që ne me të vërtetë duam shumë. Por siç e tham dhe pak më parë, fundjava ka qenë realisht e zjarrt. Në Instagram, Ledri ka publikuar një video me të vërtet spektakolare. Ka qenë I ftuar në fakt për një koncert nga koncertet tashmë janë bërë pothuajse praktik për të gjitha lokalet e mundshme që nuk I lejohet muzika pas orës 8, pikërisht këto koncerte në pishina. Ledri ka qenë I ftuar në Jal, në një resort me të vërtet shumë të njohur dhe ka postuar pikërisht këtë video ku në sfond luhet një nga këngët e tij dhe Në kohë me bitit, ai bën dhe këtë hedhjen spektakolare mbrapsht nga pishina. Nuk e dinë se e vure re të jardit, po Lindri kur hidhet ka syzet. Ndërkohë, në pishin I bien syzet, ato vajzat edhe ose kanë mbrapuar edhe I kanë mbajtur kujtim, ose ja kanë kthyer Lindrit pasi ai ka dalë nga pishina. Ti e di që unë jam pak stalker I Lindrit kur vjen puna tek Instagram, pak si shumë. Por e kishin pyetur dhe njerëz të tjerë për këtë fakt. Çfarë u bë me syzet? Ledri I kishte qartësuar të gjithë dhe qetësuar të gjithë se syzet I gjeta pa merak nuk I morë njerëj. Me pak fjalë u treguam njerëz, nuk ja morëm syzet Ledrit, as vajzat dhe as djemt. Por prapë se prapë vlen për të theksuar edhe një fakt tjetër, siç mund të shihet edhe nga videoja, prapë ka me të vërtetë shumë njerëz dhe ndonjëherë distanca e sigurisë është pothuajse e pamundur për të mbajtur. Është një apel që I bëhet gjithë, ju lutem qëndroni sa më të sigurt, është një periudhë shumë e vështirë për gjithë ne. Por do ta kalojmë gjithë së bashku dhe thjesht duhet të ndjekim ato rregullat bazike, të evitojmë grumbullimet dhe normalisht edhe distancimi social të jetë pjesë e asaj përditshmërisë tonë deri në momentin kur të kemi mundësi që klubet të hapen dhe të fillojë edhe një herë festa nga e para. Ardhitë edhe ti parë njerëz që të vrapojnë për klube. Rrafë garantojnë. Ndërkohë lajmet e tjera çfarë ka pasur për gjatë orëve të fundit? Lajmet e tjera në fakt era I strefit, duke qenë se përmendëm Ledrin edhe era si një nga ato personazhe shumë të njohur në botën e showbizit shqiptar. Ka publikuar në Insta Story një video teksa është duke hipur në një avion privat, pra në një private jet. Në rast se kujton edhe pak ditë më parë këtu në Friendzone folëm për produksionin më të ri muzikor që pritet të sjellë Era së bashku me Butën. Dhe në fillim fare mua më shkoi në mendje se okay, ndoshta po ndodhi diçka dhe Era është duke shkuar në një destinacion për të realizuar pjesë nga videoklipi. Por më pas ka publikuar edhe këtë videon tjetër ku është në shoqërinë e mamas së saj. Nuk është se na lë shumë indicie për të kuptuar se ku po shkon Era ose çfarë është duke bërë ajo, por duket sikur të dyja janë, domthonë si mamaja si Era vet janë me të vërtetë të pispillosur si e themi ne. Të kuruara dhe duke sikur ka ndonjë event me të vërtet interesant për të marrë pjesë ose thjesht një mbledhje familjare. Tani ose për çeftë tyre. Të dyja për çeft siç e përmendet ti ose mami po shoqëron Erën për të nisur dërimet e videoklipit. Urojmë shumë të jenë kjo e dyta pak më shumë duke qenë se mezi presim që Era të publikojë një material muzikor, meqense ka bërë edhe pak pauzë nga muzika këtë periudhë. Nga ana tjetër, material të ri muzikor pritet që të publikojë dhe Adelina Berisha në fakt gjatë fundjavës artistja në Instagramin e saj ka publikuar një foto ku duket se është në studion muzikore dhe për krasaj në përshkrimin e fotos ka lënë thjesht një pikë pyetje. Normalisht duke ngritur kurreshtin e fansave dhe ata të cilët e adhurojnë muzikën e saj, për sa I përket një materiali të ri muzikor. Praktikisht është një konfirmim, duke qenë se është në studio muzikore, nuk është se është në pishinë, por që nuk dihet ende për sa I përket materialit kur pritet të vijë ose në rast se do të jetë një bashkëpunim apo një këngë solo. Sa shumë këngë që po bëhen një herë gjatë kësaj periudhe, kemi parë artistë pafund që janë duke punuar në studio materiale të reja muzikore, të gjithë janë duke punuar dhe vazhdojnë të sjellin hite që na shoqërojnë gjatë verës dhe gjatë pushimeve tona dhe kjo është një gjë shumë e mirë në fakt sepse siç kemi përmendur edhe këtu në studio, është shumë mirë që në momente të vështira apo në kohë vështira si këto që fatkeqësisht ende po kalojmë, është mirë të shkëputemi pak edhe të dëgjojmë muzikë dhe nuk ka më mirë se sa muzika e mirë në të tilla raste. Absolutisht po, dhe në fakt këngëtarët kanë menduar që këtë periudhën e pandemisë të na lehtësojnë sa më shumë duke publikuar materiale muzikore shumë të mira, por nga ana tjetër artistë të tjerë kanë publikuar edhe albume, siç ishte edhe rasti I Mozik, I cili vetëm pak ditë më parë publikoi albumin e tij Mozart. Ka qenë një album I pritur me të vërtetë shumë mirë dhe disa materiale muzikore kanë qenë nga më të pëlqyerat për publikut, por edhe për fansat. Kida ka qenë një nga artistët e cila është shfaqur në këtë album me një bashkëpunim dhe në fakt artistja vet ka publikuar edhe një video në Instagramin e saj për këngët Kërkun, e cila mund të gjendet nga në YouTube nga të gjithë, por thjesht në versionin audio. Dhe jam I bindur se ndoshta pasi albumit ketë marrë atë ritmin e plot të tit klikimeve dhe të pëlqyeshmërisë, do të vinë dhe videoklipet e para si nga Mozik edhe nga Kida. Por meqense jemi tek Mozik, së fundmi artisti ka vendosur që t'i dedikohet edhe një pasioni tjetër për sa I përket alpinizmit
albinizmit në rast se mund ta quajmë në këtë lloj forme, teksa në Instagram kemi parë që tashmë artisti ka filluar që të ndjek disa gvida të caktuara për ngjitjen e majave të maleve të Kosovës nga më të njohurat. Shumë mirë, është në fakt duke qenë se eksplorojnë, po eksplorojnë është edhe aktivitet sportiv, natyra është shumë e bukur, pse jo mos ta bësh. Duke qenë se po flasim për gjëra të mira, Ardin do të ndalemi tani tek dasma, duke qenë se është diçka pozitive. Eni Koçi dhe Kent Prevluka janë një nga çiftet më të komentuara të showbizit shqiptar. Ata disa kohë më parë kanë treguar për fansat e tyre se janë fejuar me njëri tjetrin, ndërkohë një lajm që po qarkullon së fundmi është se përgjatë vjeshtës ata do të realizojnë edhe dasmën e tyre në Prishtinë. Është mësuar se dasma do të jetë në një rreth të ngushtë familjar, duke qenë se situata është ende e pamundur që të bësh dasmë me shumë miq apo shumë njerëz, prandaj do të jetë diçka private, thjesht sa për ta patur kujtim çifti, familjarët e tyre dhe duke qenë se është diçka që e kanë vendosur, është mirë që mos ta kalojnë datën, duke qenë se e kemi dëgjuar në Shqipëri që nëse vendos datën e dasmës, nuk është mirë që ta anullosh Ardin. Nuk e di se çfarë do të thënë, a është ndonjë ters që vjen çiftit apo diçka e kësaj natyre, por që e kam dëgjuar shumë shpesh që nuk do ta shty dasmën sepse është ters. Lëri njerëzit me superstizionet e veta, di se cili bën atë çfarë do, por nga ana tjetër, nuk do të ndalemi me produksionet muzikore sepse edhe Besa ka vendosur që të publikojë një të tillë dhe do të vijë me një artist goxha interesant, por që në fakt në Shqipëri nuk është edhe aq shumë i njohur. Është i njohur në Greqi Ardit, emri i tij është Leo dhe është reper i muzikës trap. Është së fundmi e njohur kjo lloj rime, pra jo rapi, po është trap, po. Është kjo, kështu quhet, është bërë popullore edhe në Shqipëri. Kemi parë shumë artistë shqiptarë që po bashkëpunojnë me artistë që nuk janë nga Shqipëria, por në fund të ditës janë materialet mira muzikore që dëgjojnë gjatë verës që përmendëm dhe kjo është një gjë e mirë. Mersi, po presim ta publikoj edhe Besa materialin e saj muzikor. Në fakt Besa u bë disa kohë tashmë që mungon nga tregu i muzikës. Është me të vërtet një lajm shumë i mirë për ne që jemi adhurues të saj, por padyshim edhe për tregun e muzikës vetë. Friendzone dhe është momenti të kujtojmë përsëri rrjetet tona sociale. Mund të na ndiqni në faqen tonë zyrtare Friendzone ABC për të sugjeruar tema të ndryshme që ju do të kishit dëshirë të diskutonim këtu në studio, po edhe pse jo të na propozonit emrat të personazheve të njohur që mund të bëjmë lidhje direkte dhe të diskutojmë gjëra të ndryshme këtu në program. Ndërkohë tani do të ndalemi tek një temë interesante Ardit, apo jo? Në fakt do të ndalemi tek një temë shumë interesante dhe do të flasim ashtu siç e thamë në fillim të programit. Cila është pyetja e parë që ne i bëjmë njerëzve kur ato fillojnë një punë? Sa e ke rrogë, paguesh një qikë mirë. Dhe në qovë se doni të dini dhe rroga tona, Ardit Murata e një Instagram, jesa vi sporta gjeslani. Dhe, në shkruani në pjesni, dhe ja u tregoj me të vërtet shumë mirë. Por në fakt do të ndalim... Ardit nuk e tregon se i fshe gjithë mone këtë që me. Nejse, po që për bëthoj? Se po na vjen spatu të të një Por, do të ndalim për të folur pak për profesionet më të paguara në Shqipëri. Dhe Instati kanë zjerë disa të dona me të vërtet shumë interesante dhe statistika përsa i përket rritjes së shumave të pagave, përsa i përket profesioneve të ndryshme, të cilat janë me të vërtet tepër interesante. Mesa duket, gjatë gjithë kohës, pjesa më e paguar është ajo e ekonomistëve. Ekonomistëve dhe drejtuesve, përsa i përket administratës shtetërore, që mesa duket kanë paga goxha të kënaqshme që varojnë deri në 150.000 lekë të reja. Gjyshja më ka thënë gjithmonë që shiko studio bo ekonomiste, po asnjëherë nuk kam marrë vesh nga shifrat unë edhe nuk është se më dha shumë mundësia për të studiuar ekonomi Ardit. Në vend të dytë pastaj janë sërish drejtuesit, por ato të fabrikave të prodhimit, të cilët kanë një pagë diku ke rreth 140.000 lekë të reja dhe nga viti i kaluar kanë pasur një rritje me 9%, që është një rritje eksponenciale shumë e mirë. Çfarë fjalë kjo, eksponenciale? Po, si ekonomist më duket ja fiks. Po ke hyrë në temë sot prandaj. Po flet me këtë termë. Ka hyrë në temë. Ndërkohë specialistët e teknologjisë së informacionit, siç njihen ndryshe edhe IT-ja, edhe këto kanë një me të vërtet pagë shumë të mirë dhe të kënaqshme, duke u bazuar tek dhënat që ka dhënë Instati, llogaritet dhe posmësakt për llogaritet që mesatarja është diku ke 92.000 lekë të reja. Pra mbajnë vendin e tretë teknik të IT-s, bravo. Rrog vërtet shumë mirë për në Shqipëri, se kështu duhet në ngaritur, duke shënë se në vëndin tonë në rogat nuk janë shumë të lartë në përgjithsi, këto janë nga ato që njënë si më të mirët.
Ndërkohë, specialistë administrimit dhe biznesit kanë të ardhura bruto mujore rreth 83.000 lek, duke u renditur kështu në vendin e 4 sipas listës së Instatit dhe kanë patur një rritje me gati 8% nga përsa i përket vitit të kaluar. Ndërkohë, më pas janë mësuesit që të cilët mesatarisht paguhen me 63.4.000 lek me rritje 3.3 me bazë vjetore. Më pak i vlerësuari është profesioni i mjekut, i cili sidomos sot në fakt ka marrë një rol me të vërtet shumë të rëndësishëm dhe domethënës në përditshmërinë tonë dhe për jetën tonë, por me sa duket paga mesatare është mujore bruto është prej 60.000 lekësh me një rritje prej 2.8% me bazë vjetore. Me të vërtet është i pak shumë e ullë, por a vuar erë diçka? Ha njërë. Nuk përfshihet fare profesioni gazetarit. E gazetaris? Ne jemi y. Po ne jemi gazetar, ne jemi moderator. Si, ne jemi shkallë më e lartë. Jo, shkallë më e lartë nuk kemi, po në fakt edhe unë mendoj si ti që gazetaria duhet të paguaj, sepse është një tjetër profesion që duhet të respektuar këtu në Shqipëri dhe nuk merr vëmendjen që duhet marrit dhe ka pafund njerëz që vetë shpallen gazetare dhe pretendojnë që të kenë rroga të majme dhe të paguajnë, ndërkohë që është një shkollë më vetë edhe ajo dhe jo gjithmonë të bëjmë rolin e gazetarit. Neve kemi një rol krejt tjetër këtu, jemi moderatorët të këtij programi dhe absolutisht po dhe në fakt për të shprehur edhe diçka tjetër, kemi vënë re në fakt me shumë personazhe të ndryshëm që ndonjëherë marrin titujin dhe emra të cilët ndoshta nuk edhe i takojnë. Në çfarë lloj fushë të mundshme? Qoftë tek fusha e sportit, qoftë tek fusha e artit, por është me të vërtetë diçka e cila duhet parë me shumë kujdes dhe ndonjëherë ne si publik nuk kurse duhet të japim rëndësi personave të cilët nuk kemi asnjë lloj garancie për sa i përket backgroundit, por edhe aftësive që ato disponojnë. Thënë kjo nga ana tjetër, të rinjtë gjatë ditëve të sotme, gjatë gjithë kohës, janë duke provuar dhe tentuar mënyra se si të përfitojnë të ardhura dhe normalisht për të bërë deri diku edhe të pasur. Janë të shumtë në fakt websajtet dhe entrepreneurët të cilët bëjnë fushatat të ndryshme, marketingu, por edhe sensibilizimi duke treguar disa kleçka të vogla se si të rinjtë ditë të sotme. Disa sekretet të profesionit. Sekretet të profesionit, për ta thënë fiks fare, se si mund të keni një rritje sa më të madhe për sa i përket përfitimeve tuaja. Këshilla e parë që japin është që gjatë gjithë kohës të rrini me njerëzit apo stafat të fushës të cilët ju kërkoni që të investoni ose të zhvilloheni. Duke krijuar një network sa më të mirë, është me të vërtetë e rëndësishme që të keni persona që kanë arritur diçka më shumë se ju dhe ato i mund të jenë personat që në të ardhmen mund t'ju japin këshilla me të vërtetë shumë të mira për sa i përket asaj çfarë ju doni të bëni dhe asaj çfarë ju doni të shkoni, pra ku doni që të shkoni në të ardhmen me biznesin ose çfarë lloj sipërmarrje tjetër që ju. Pra ti marr si shembull ata edhe të mësosh nga ato çfarë ata kanë arritur deri më tani dhe ti përdorësh jo ti kopjosh, por të përdorësh gjithë detajet që mund të vinë në dim për të krijuar personalitetin dhe karakterin tënd në biznes nesër. Ndërkohë nga ana tjetër një këshill shumë e vlefshme është ajo e të kursyerit para për më pas të investuarit ato në një mënyrë të zgjuar. Gjatë kohës karantinës kemi parë në fakt edhe në rrjetet sociale, në YouTube, në TikTok, në Instagram, shumë persona të ndryshëm të cilët ndanin në eksperiencat e tyre për sa i përket mënyrave se si mund të fitonin para online nga shtëpia. Dhe për gjatë kohëve të fundit, muajve të fundit, u bë me të vërtet viral mënyra e të përfituarit para me anë të bursave. Pra, shkëmbimit të aksioneve të një kompanie kundrejt një vlere monetare, bëhet fjalë për kompani të vogla, të cilat kanë një vlerë totale me mijëra dollar, por që ti mund të blesh një pjesë të aksioneve të tyre për një shumë relativisht të ulët, 50 deri në 100 dollar, dhe normalisht duke investuar në këto kompani, ju arrini që më pas, me rastin se kjo kompani do të rritet dhe vlera e saj do të rritet, të keni 2 fishuar, 3 fishuar, ndoshta edhe të 5 fishuar atë investim të parë që ju keni realizuar. Kështu që tregoni të kujdesshëm duke kursyer para dhe duke i treguar të kujdesshëm edhe për sa i përket kompanive që ju shihni dhe ja blen që investoni para tuaj që normalisht i keni kursyer. Uroj që këshillat e tua të kenë shkuar në veshin e dur, Ardith. Ne kështu e kemi mbyllur Friendzone edhe për ditën e sotme. Faleminderit që qëndruat me ne për gjatë këtyre minutave. Do takohemi sigurisht patjetër nesër. Ndërkohë do të shkëputemi tani tek materiali i fundit muzikor nga Beyoncé, Shatawala dhe Major Lazer Already. Mirupafshim. Mirupafshim.